kazon vend dhe është ullur këtu me ne një nga gjyshet më të lumtura. Aktorja shumë e njohur, Suela Konjari, faleminderit që je sot këtu me mua dhe e ke lënë për një moment detyrën e gjyshes. Besoj që i ke kryer gjithë këto ritet e paradites me Nipin. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi edhe më qelloj që të jem në ditëlindjen tënde gëzuar. Faleminderit, faleminderit Suela. Edhe ndonjëherë, domethënë thua që në ditën e ditëlindjes si je në punë, po ja që ka të bukurat e saj, edhe kur je se të urojnë edhe personazhe, kështu që faleminderit edhe një herë. Detyra e gjyshes, se tani ne të gjithë e njohim për figurën tënde, për gjithë çmimet e marra si aktore e nderuar e këto, po kaca detyra të tjera pastaj që janë për mbi të gjitha. Bjeta të gjitha ne, e kemi kaluar, u flas dhe për zonjat që janë këtu, e kemi kaluar atë fazën kur kemi qenë mama të reja si ty. Edhe kemi thënë, wow, djali, vajza. Por më beso që në momentin që fitova statusin e gjyshes, që është dhurata më e bukur që Zoti më bëri. E kuptova se sa e rëndësishme është që të jetosh, edhe pse rrudhat shtohen, edhe pse thinjat dalin, po është bukur sepse ti shijon, babi më thoshte gjithmonë mjaltin e mjaltit. Edhe është shumë bukur për të gjitha që arrinë që ta shijojnë këtë dashuri të pamatë. Të ndjesi. Është një bekim dhe që ta arrish dhe ta kesh mundësin për ta shijuar. Po thua që edhe pse del në rrudh, edhe pse kemi thinja, apo të gjitha këto s'kan rëndësi fare për bandjes në gjenjave të tila. Për mua janë të shuar atë tëra për para prielit. Nuk e di, është një dashuri që është i bekuar nga Zotja i që e shionë. Dhe ti si gjyshe je angazhuar maksimalisht apo ke qënë më e tërhequr në këto detyrë, po themi? Jo, jam një gjyshe tradicionale. Ha, me ma. Dua ta mbaj gjithë kohën, ta ushqej, ta marrë nga qerdja. Do me thënë, dua ti shërbej prielit, sepse në të vërtet, kur je re, them tani që se pas kam shijuar shumë, them, a e kam dashur vajzën kaj sa dua Nipin, se me rinin i kalon një qik më letë gjërat, kurse pjekuria dhe eksperienca t'jep mundësin t'i shiosh më bukur dashurit. Dhe si të rezulton, e do më shumë të mduke? E dua aqë shumë sa nuk gjej do të fjalë. Fjala humbet kuptim. Humbet kuptim, po a i qa bon për të? A i herë më thret në na Ela, që ma bën qefin shumë, herë më thret Ela, më urdëron është burri i pushtetshëm mbi Suelën. Dhe urdëresat lidhen me ushqimin, apo ajde këtu se do luajnë tani, apo me qfarë? Me lojrat, me ushqimin, me çdo gjë. Dhe jeti një gjyshe që ja gatuan të gjitha, që i vjen basa vazit, apo jenë nga këtë gjyshet, po dojtë haj, po dojtë më saj, këtu i ka gati. Ne jemi gjyshe që jemi pak në urdhrat e çupave, që japin urdhër, duhet ushqimi bio, duhet i gatuash këtë sot, këtë nesër, dhe duhet i zbatojmë disa detyra që në ngarkojnë. E kuptoj që të pas kam vënë sa kufizime. Që i bindem dhe urdhrave. Po ama çfarë pëlqen ai nga duart e tua? Çfarë ka të preferuar nga nëna Ela? Në përgjithësi, Prieli nuk është fëmijë që të thua është i ha shumë edhe kërkon shumë, por është një fëmijë që bindet me pak gënjeshtra i ha të gjitha ushqimet. Edhe luan ti me atë? Luaj. Luan? Luaj. Tani të kesh një gjyshe që është aktore dhe besoj që mund bëjnë nga këto improvizimet, të lojrat, personajet, mund të më thjesht në këto loj, po dhemi aktrimi. Bjeta, më beso. Profesioni nuk ka të bëj fare, fare, është zero për para Nipit ose Mbesës. Të gjitha gjyshet bëjnë çdo gjë për Nipin ose për Mbesën. Po, mirë, gjëja, dakord. Edhe mund t'jen dhe shumë më të mira se sa unë, edhe kur i përkushtohen, edhe kur luajnë, ose kur bëjnë një personazh, nuk ka gjyshe në botë. Po, së kujtohet në një personazh që mund kesh luajtur edhe që ti interpretohet në moment dhe i shkrije për shumë. Se s'kam bushur 2 vjeç. Nuk është akoma të personazhet, është një fëmi që t'falë shumë dashuri, që do të shikoj, është një fëmi që është djalë, i pëlqen makina, i pëlqen këto gjëra, kështu që ma lehtëson që këto lojra. Ke bërti në një sakrific? Për shumë nga përditshmëria jote, i ke vënë në kufizim vetes që të gjendesh në ndihmës për të? Për para shumë vitesh kam dhënë një intervist kur Krisi ka qenë në moshën e Prielit, vajza.
Edhe më kanë bërë një pyetje të përafërt me këtë përpunën e sakrificës, se po flasim kështu si shpinë në shtëpi. Edhe i thash, mua më vjen keq që të më pyesësh dhe të më thuash ke bërë në një sakrificë. Nëna, babai, nuk duhet ta konsiderojnë kurrë sakrificat të që bëjmë për fëmijën. Është një detyrë. Edhe gjyshi dhe gjyshja, unë se konsideroj sakrificat asgjë që bëj. Unë e quaj detyrë, do me thënë sa ka mundësi, dua të bëj. Aq sa frym të marrë, dua t'i përkushtoha. Dakor, po ti je një gjyshe e re. Po nuk është sakrificë. Një gjyshe për një gjë që do, ose nuk është sakrificë të bësh. Dakor, po disa prioritete për shembull, që ti mund ta kesh lënë mbas dorë ose ke thënë nuk po e bëj këtë gjë se do rri me djalin. Po nuk është sakrificë prapë, pse? Sepse është prioritet mbi prioritetet dashuria për Prielin. Po emri çfarë nuk kupton? Priel. Priel, kur e zgjodhi Kristi dhe Franci emrin, i pyeta dhe më thanë që është emër hebre, dhe është fruti dashuris. Si që është fëmija. Normalisht si që është fëmija. Edhe të mi, ti ndërhyren do pak atërë për punën e emrit që ti e pje pëlqimin tënë, se jo, s'pjesim shumë në dalim. Jo, sepse unë jam në disa gjëra jam shumë tradicionale, si mam, si gjyshe, si vajzë, por jam dhe shumë e kohës i përshtatë e emrinis, sepse dhe unë kam dashur që të kem lirin time, zgjedhjet e mia dhe dua që edhe ata t'i kenë sot. Edhe atyre të mos i ndërhysh. Sigurisht. Paralelisht me këtë detyr si gjyshe, po që ti e shijon edhe kaj shumë, vazhdon atë karrierën tënde, kërkesat e tua, interesimin për profesionin tënd? Padyshim. Kam qenë e angazhuar në teatr. Me shfaqja e fundit ka qenë Deri i Kombit. Është një komedi e Evangjel Kozmajt me regjizor Erion Isajn. Kam pasur Alfred Trebickën partner, Violeta Banushin, Albana Sancholin dhe disa dy djemë dhe një vajzë që kishin ardhur nga akademia. Është një shfaqje shumë e mirë, e kam shijuar shumë dhe për herë të parë më ka ndodhur të lotoj ditën që është mbyllur shfaqja e sezonit. Kam 30 vjetë në skenë, në teatrë, dhe kurse më kishte ndodhur që të qaja sepse do shkëputeshim nga grupi. Jemi ndjerë kaq mirë dhe e kemi shijuar kaq shumë shfaqen, sa më erdhi keq që mbaroi. Po gjërat e bukura vjen një ditë dhe mbarojnë. Dhe mbarojnë, mos e ka bërë Prieli pak më të ndjeshme? Se mbas 30 vitesh ky emocionim i tillë. Jo, do të ta them shumë shkurt, se s'dua ta prish këtë atmosferën e bukur. Këtë ndjeshmëri, unë si natyrë jam e ndjeshme, por jo kaq shumë sa që jam sot. Ka 7 vite që kam humbur një motër, në moshë shumë të re, që më ka lënë 2 djemë të shkëlqyer, edhe që në atë moment e kam kuptuar se sa shumë duhet ta vlerësojmë jetën kur e kemi. Shumë e vërtet. Mbas motra, por edhe për babain, po më tregoje pak më parë. Po, mbas 6 muajve të motrës, unë babain, do me thënë kam marrë një... Ka marrë një goditje që më ka bërë të kuptoj që e vetmja gjë në jetë që vlen është jeta me dashuri. Mbasi u largua dhe babi nga jeta, për cilin sot më merë mali shumë, shumë, se e kam pasur shumë shok babin, ishim të një profesioni, babi ishte artist dhe ne kuptojshim shumë. Të gjitha kolaret e babit i mbajta në shtëpi dhe fillova t'i vendosja si rripa për t'a pasur babin çdo çast me vete. Një formë. Një formë për t'a pasur atë. I ka ruajtur të gjitha kollaret e ti? Të gjitha i kam. Dhe po ma tregoje në fakt, po ma tregonte... Është vetë një gjë që nuk e fala, sepse si çdurohen këto, ta kollaret e babi do t'i mbaj se i dua t'i kem unë. Kjo është një formë që ti t'jesh dhe ta kujtosh atë çdo ditë. Po si t'ja bëjmë që ti vlerësojmë njerëzit që duam, pavarësisht se si na rrëmben rutina, nervat, mërzitjet e ditës, si mund dhe në qëfar konkluzioni ka arritur të sot? Unë them që ka një çelës magjik në jetë, për t'i zgjidhur edhe problemet më të mëdhaja, dhe kur atëherë kur ti balafaqohesh me gjëra që të duken një tunel pa dalje, është vetëm dashuria. Vetëm me dashuri njeriu i zgjidh të gjitha problemet. Më beso për këtë sepse e kam të përjetuar, e kam... është një gjë që njeriu e drejton në një rrugë që ka dalje. Gjithmonë të nxjerr, nuk të lënë në errësirë.
Dashurin pra shikon si Chelsea, si zgjidhjen. Çelës magjik për mua. Në punë, në jetë, në marrëdhënie me shoqërinë. Për shembull, në marrëdhënie me shoqërinë, nuk ke pse gjykon, jo pse bëri kështu, sepse jo, ti do ta pranosh në miqësi ashtu siç është. Dhe ajo do të të pranoj ashtu siç. Unë për shembull kam miq të shkëlqyer. Jam, më beso, nuk jam e pasur ekonomikisht, por jam e pasur shpirtërisht. Për shkak të gjithë miqësive që mbarta dhe që ke, janë miqësi që lidhen të gjitha me teatrin? Jo, nuk janë miqësi. Ja, në këtë foto për shembull që po shoh tani, është miku që unë e kam më shumë se sa vlla Sandri. Me Lencin, me vajzën e Sandrit, Krisi me Francin, unë me Enin. Do të thënë, miqtë e mi janë njerëzit që mua më bëjnë të jem e qetë dhe në momente që mund ta humbas qetësinë. Dhe gjenti kohë për ata tani? Padyshim. Padyshim. Për dal, për të pirë një kafe. Po, jo shumë, tani që është prieli, por ata më kuptojnë sepse fëmia të merë shumë kohë. Edhe për t'ja u dhënë ju kohën, më me pash, duhet të rri unë, që Krisi të... Por ama e kap vete që... Ja dhe Bruna. Bruna është mikesha i me prej shumë vitesh, edhe në ndajmë shumë mendimet. Do me thënë, unë me miqti ndaj të gjitha gjërat. Të gjitha. Ja hapur, si natyrë. Do doja për shumë do të ishte një emision, që të kishte kohë pa fund, ja dhe Genta, po për që farë të dojnë gjithë kohë? Se do doja të pjesa e mirë njojës, jam shumë me kujdeshme këtu. I dua shumë njerëzit që e kanë institucionin e mirë njojës të ndërtuar brënda qënjës tyre. Unë dhe sot e kësaj ditë, mbas 30 viteve, punë them, faleminderit Pavlina dhe Piromani, që unë sot jam aktore, Suela Konjari, kjo që jam, sepse ata kanë qenë mësuesit e parë që më përgatitën për në shkollë. Mësuesit e parë? Po pastaj që të dhanë dorën për rolet dhe për vazhdimësin? Te rolet, unë kam pasur shansin që jam aktore karakteres, jo aktore heroinë. Nuk kam pasur atë luftën e underground që kanë artistët për të marrë rolin kryesor. Nuk kam gjimuar në njerë për të pasur rolin kryesor, por doja një rol që ta qëndisja, sepse roli karakterit ta jep këtë mundësi. Edhe ngele në mundjen me morjen e njerëzve. Kështu që mua më kanë përzgjedhur, kam pas shansi, kam punuar me regjizorët më të mirë shqiptar, kam pasur fat me pedagogët, kam pasur Agim Qiriaqin që aty lartë në qiell që është mes ëngjëjve i përulem për çdo gjë që më ka mësuar. Do jeni gjithmonë në këtë traditën e mirënjohjes dhe falënderimit, dhe të mos i marrim gjërat për të mirë qenë. Mirënjohja është institucion, Bjeta, është institucion që e pasuron njeriu. I lumja i që e ka brënda vetës. Dhe ka shfaqe të radhës për cilën ti po punon? Po përgatitesh? Tani sa po kam mbaruar një film, është një film artistik, kam një rol ndryshe nga që kanë parë Suelën në rolet e komedis, apo në filmat telekomedi, është një film dramatik, është një grua e biznesit, në një prag falimenti në fastoneri, por që edhe këtu dashuria ja jep mundësin që ajo të arrimar vetën. Unë falenderoj shumë profesor Birçën, Bujar Asjeriun që i pata partner, sepse me tre personaje ishte qëndra e filmit, Skënder Jaçën që më zbuloj këtë pjesë emocionale timen, se gjithmonë duhet një njeri që ta zbuloj këtë, dhe regjizorin Lulzim që më besoj, por kam ndjerë vërtet një knajsi shumë të madhe të punosh me Birça Haskon, me cilin unë kisha punuar dhe kur kam qenë më ere në film. Por sot me këtë eksperiencë, me këtë pjekuri dhe me Bujar Asjeriun, ishte një mrekulli. Në Korç e kam shijuar xhirimin nga aja deri në zhë. Aty ndodhën xhirimin atë? Jam ndjerë... Për herë të parë, kam thënë që edhe në film unë ndjeva si në teatër. Sepse gjithmonë thoja, e dua teatrin më shumë se sa filmin, se mi e për emocionet live, e ndjej frymarrjen e publikut. Realisht, jam ndjerë shumë mirë në këtë film. Dhe kur do të shfaqet? Presim që të bëhet premiera në Tiranë. Kemi bërë premierën e parë në Korç, me që xhiruam gjithë kohës.
Jam dhersh shumë. Po shumë të korçur që po tërheq vëmendje gjithnjë e më tepër, edhe në këtë rivalitet me Tiranën, duke u shfaqur për herë të parë aty, ashtu ëh, do të pëlqen. Është shumë qytet atraktiv me njerëz shumë të kulturuar, me njerëz shumë ardhshës që e hapin derën dhe të presin me gjithë dashurinë që kanë në zemër, me gjithë mikpritjen e tyre, dhe jemi ndjerë vërtet shumë mirë. Dhe tani në pritje për të shfaqur edhe në Tiranë. Besoj që nga çështje pak javësh apo me ditë për të shfaqur. Me ditë. Suela, faleminderit, ndërkohë që neve do të shkojmë në publicitet tani, do të jemi me Landin e njohur të Ulandi Westside, me siç e njohim, i cili vjen së bashku me dy atletë për pjesëmarrjen për herë të parë të Shqipërisë në lojrat olimpike speciale, do t'i ndjekim pas pak.